Skena me u pamo, bashk. Skena me u pamo, shpirti. Ui, plaka që nga vetë shu kam njërë që e pastroj una. Ajde, budala, ajde. Ananananana, skena me u pamo, shpirti me gjithu plan. Respekti, qao ben. Ajde shpirt mos kimëra, se unë jam aj ujku plak. O, po ti e mu si ujku fjerit, po. Në ndjen mirë ty ta lezo. Të gjithë bashk, të gjithë bashk. Qa po bërë? Ku shetim, qarë bën këtu ti? Unë shes qumësh. Ha? Qa po bërë, më prunë qelime të ty, qa po bërë? Ha? Ure, që keqin për tjetë tjetë keqin vlaj? Aaaa, kam qenë DJ, s'digjoje, kam e shkëputje. Qarto, dorish tu me mua? Jo, are, po këtu me ty dori, ku do vete? Për zotin e madh, që mos e nisi me shërë, nuk të kam digjuar farë. Po, mire, s'ka gjohë. Aj, dullu, aj, dullu. Ure, ule, mu pëm tregu që ku ka valë tu. Ure, emrin, mo emrin, si e ke njërë. Ure, më duhem valë telefoni. Vali, në ma dorë. Nuku. O, kuj që nga gomar, fare për zot. Hajde. Ore, më duhen valë, o valë. Valë, që të flasë në telefon. Valë? E. Qarë të duhen, o vla? E, po, që dhe më dalë, rylli i fytit me këte mua. Valë telefonit, ke që mvaj, valë, të flasë në telefon. Mos o thirë ka shumë se digjoj, unë kur jemi afër digjoj... Valë telefoni! S'kam telefon. Ka kynë që li janë gjitur, po nuk i flasun. Si flasë e, dish më bare një dita. I kësha marrë një bluzun. Po borsh, unë si a tharë që i kësha borsh. Ma api nami në burë, kjam ajdut. Kaloj kështë në që li, ajdut, ajdut, të tërë, ajdut. Ore valë, lere ajdutin, po më duhen valë. Bua ku ka valë, të rete qarë. Po dalë, më një, që do valët njërti majë? Qi do valë ti, ma t'je në burk, qi do valë ti? Ore, më duhem valët se m'ka ikur gjitha i malë, po të teme. Ore, dhe nga alli jemi futur së qërë. E, oj, mërë vjeshtë e ti. Po nga alli mo jemi futur në burk, nësë jemi futur për qefe. Ore, ashtë. Do misohemi. E, kemi malë për familjene. Po edhe kur shko në plasht, si kur i dhe shmerë direkt në telefonë. E, dhe këshu si bushime je, këtu ja. Do jemi bashkë, do pastrojmë, do këndojmë. Ore, vla, po. Më duhen valë për telefonin se duha të flasë. Më kupton, më dëgjon. Të dëgjoj për shumë mirë. Ha? Po, ke telefon ti? Po, si e s'kam telefonu, s'pas kam telefonu. Ku e ka? O, temne se më s'kyë. Jare, vla, ku e kam telefonin. Kush të la ty telefona? Ne jemi në burë, po që shkjë telefon? Po ti qa je, polica je i burgozës, po të marrë vesh t'ju. Me ty jam unë, po shne telefon të mdijo. Ore ka? Val, val, a deshe val ti? E. Val ka mu në qoshe, ku është gira e ndryshkur në palestra jashtë. Por nesër ta, qa i bim sa mua bet bashkë, mi qafsh mua, atë lu. E gjose, do t'a afus me pëllëm, që më shpetë të dalu nga burgu se s'ti nga spitalit. Mos, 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 miro më falë, më falë jemi me alët. Më falë. Po, kjo... Për qarë të kam dënuar t'ja? Për drogë. Si për rogë, ma. S'ke marrë rogë, në qarë, shpërse... Kje, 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 kje... Po, qa fati unë i zhju, qa fati... Tili tati, ma. Ere, tati t'ke që vlaj, tati. Ha? Po, jam dënuar për drogë. Kam qenë në Norvegji, vlaj. Ta një të digjoj, ta një folë. Ha? Ta një folë. Ua, erdi digjimi, folë, folë, folë. Kam qenë në Norvegji, vlaj, e që thua ti, oj, kam bërë të tëra, vlaj. 99 që s'kam në një pa bërë. Po le që kur isha këtu një. Më nderonin dhe gjithë. Shefi njëri, shefi tjetëri. Qita ka leca që shikoni juve. A që shërë shef më thoshi mua. Sa kur dilja në makina, kujtoja si kësha ruar kapele mbranda. Dijo këtu thash. Malin, ta kesh nga mua, nuk mbajt asnjër në kapele. Pra ta i da kanë gjerë. Asnjër mos e mbaj malin në kapele. Se e mbaj në kapele ti? Se e mbaj, a i që në atë qitë. E më banë, e fut në gomë, në më thejtë të thash, të kapele e më banë. Ty mërë veshë e nga droga, shikon. E po që... O po të gjokë tukë, të thash dhe një kam qenë Norvegji. Po. Kur u këtjeva nga Norvegjia, e rrdo nga Norvegjia, gjonë.
I çfarë? Ta që mi i kupë. Fol edhe njërë edhe njërë, të lutem edhe njërë edhe. Ua polica, ka një megafon aty. Lere, lere. Fol, ta që fol. Në Norvegji. Në Norvegji, erdha? Erdhe. Sa erdha isha të skaj me makinë, kupton? Kur qikoj policia, nga aty vetër ja këpuste garda. Në garda këthejmë djatas që të dilja në autostrat. Aty pasaj su mbajten ata ndezën sirenat. Kusha? Ca kushurin të emina që rëvoda. Qarë, si sirena më bëa? Nga dolin të aty që si sirena, ku erdi policia? Nga të patu, si të gjeti? Ore kam një orë që them, po më gjermon të policia. Po miro, po miro se dhe... Se s'digjoj miro edhe s'digjoj mirë, pra ndaj të athe. Vazhdo, të zut, të ndojqin. Si qenë ka kjo pune e veshve, vla, mu e mduke që ku përçmendem. Gjok tu e? Po. E, ap gjaminu. A, frojeta i më thot aty mua, antidroga. Kupton? Po, Gjon? Po, a, antidroga. E, shikoj, ishte një nga kalecët që mbanja mund, kupton? E, vla, e dhash, sa të duhet? I them kalecit, kupton? Si, i fola? Jo më i këndova. A, i bërë e njëti, e një. Por, bravo, bravo. Vetë mbaj mend që mungjit kokat e gjami, e më të roqin nga dora këshu. Pra ndaj duat flas në telefonu, va, se s'kam halin kush më ma vjosi këshu. Po kam halin kush më theu në gjamin. Mua më kanë kapur përvjedhje, va. Qa thua? Përvjedhje, më kanë shkatruar, më kapur në flagrantës kësaj rada. O, po si këshu, e? Më thanë mua për një shpi. Se digjojnë edhe këta që kemi këtu, të thëmë. Më thanë një shpi, mua nuk ka e asë njeri, thëmë. E, shikoma da, se unë digjoj mirë. Më falë, më falë, okay. Se thraste se digjoj vetën time, pra ndaj të thëmë. Ta shi digjoj. Më thanë mua s'ka asë njeri në shpi. Dakord, futëm unë. Asë njeri. Televizori ishte apur. Po shikonin sa rema. Wow. Wow, thashon. Ngej lakshu kur më vjen një dorë nga brapë. Qa do këtu ti, më thanë mua? Ka dal Alketa, i thashon. Aty më ka rënë me qytë, vla. Dijova sirena policie, pau, nga kati dytë, u oda direkt, aty më zonë. Po, ka shpet, erdi policia aty, aty, dy sekonda. Këtu e angra unë, policia ishte në film, ishin sirenat.